الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير نحمده ونستعينه ونستغفره ونصلي ونسلم على خير الخلق أجمعين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد يقول الله عز وجل في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون صدق الله العظيم Përëndërimet, lavdërimet, adhurimet janë vetëm për të madhin Zot, krijuesin e qiejve, tokës, krijuesin e gjithësisë. Atë falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë kërkojmë. Kërkojmë strehim tek Allahu nga e keqja e vetvetëson, veprave tona të shëmtuara. Dijeni vëllezër se atë që ka udhëzuar i madhi Zot s'ka kushtje humbur. Nërsa atë që ka humbur ai s'ka kushtje i del në ndihmë. Dëshmojmë se nuk ka Zot tjetër që meriton adhurimin pas Allahut, i cili është Zoti Arshi i Madh, dhe dëshmojmë se Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam është robi dhe i dërguar i tij. Paqja, mirësi, betat, begatitje të gjithë mëshirshëm Zot qofshin mbi ulën e pejgamberisë Muhammedin alaihi salam, si dhe mbi familjen e tij, të pastë shokët e tij besnik, si dhe gjithë ata të cilët pasuan janë duke ndjekur dhe do ta pasojnë dhe ta ardhme në rrugën e drejtë të Muhammedit a.s. deri në ditën e gjykimit. Të nderuar xhamat, më lejoni në fillim para se gjithash t'ju përshëndes me përshëndetjen islame, selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh, u baqja, mirësi. Të mirat e Allahu qofshin mbi ju, ashtu siç parafërsisht më prezentoj imami juaj i nderuar, njëherë unë falenderoj imamin që më mundësoj të kenë një thirrje dhe të ndajmë disa çaste momente për të zbutur para se gjithash zemrat tona dhe për të kthjelluar mendjet tona. Lus Allahun e madhruar që imamin tuaj, kolegu tim, që Allahu t'i jap shëndet dhe sukses në jetën e tij dhe në punën e tij të hajrit që është, dhe në të njëjtën kohë kam vetëm një rigjat të kju, nëse ja doni të mirën ardhëmëri suaj. Fëmijëve tuaj, të cilët nuk do t'ju harrojnë juve dhe isa do t'jen gjallë ato, e kur neve do t'na gëlltit dhe u i ftohën një tokës, nëse ja doni të mirën ardhëmëri suaj, ju duhet gjithmonë të mendoni për xhamin, me mektebin, për hoxhën, andaj, Allahu është përbleft dhe insha Allahu të jetë imami juaj nga ata të cilët do të futen në xhenet më njëherë pas Muhammedit a.s. Jam këtu që të ndajmë disa dhimbje të cilat na preokupojnë të gjithë neve. Ajetin të cilin e citova më lart është ajeti i surës El-Enfal, një ajet nga një sure të cilat sure përbëjnë Kur'anin e Kerimit, shpalljen e fundit që i shpall Muhammedit a.s. e që është udhëzim mbi njerëzimi, e padyshim se është udhërrëfyesi i vetëm, shpëtuesi i vetëm i besimtarëve musliman. Të mendosh muslimanin pa Kur'an, të mendosh muslimanin pa ibadete, pa obligimet, shpyllat islame, është sikur një tregim do t'ja u ceki këto bandat, se ku do ka banda, grupe, grupacione, dhe ata kanë simbolet e veta me të cilat mburen dhe legitimojnë vetën ka shi grupacioneve tjera. E një band kishte pas simbolin e vetë Luhani, dhe njëri kishte desh të jetë pjestar i asaj bande,
Dhe shkon të bëj tatuazh. Dhe kur futet tek mjeshtri, i thot, e du një luan të madh. Tja vizatoj, tja bëj tatuazh në tru, me një kohë, me një fytyrë të zymt, tërgoj se është një sertë. Se ato bandat një anë tjetërës, në këtë formë mund të diri në kashi, se nuk jënë punë të hajrit. Gjdo gjë që dirë jashtë a punës e hajrit, pritë e belanë ati. Por ne kemi qëllimin që tërgund ata të cilët mendoj se të gjenjë musliman, pa Kur'an dhe pa Islam, është si kur këtë djali i cili ta filloj a punës dhe e filloj ta shpoj me gjelpërat, që a formën, janë nisi nga bishti. Filloj të ndjetë dhimbje të madhe e tha mjeshtër tha ustar tha ne e bishti. Filloj ta ka këmbët, janë nisi edhe ka këmbët, edhe aty nisi ishte i ri, nuk mund të ta duroj dhimbje, tha li edhe këmbët, ta filloj tha nga trupi. Kur nisi të trupi tja japë formën e trupi, ata mohta, mohta, mohta ne edhe trupi, nisim të koka, filloj për sëriti të dhimbje dhe kje lagjën përën mjeshtërin. Tha pëse nuk e vazhdojnë, o të tiri, tha ke pa, tha të ultiluan pa pisht, pa kam, pa trup, pa kokë. Si me ndojmë ne musliman të jemi pa Kur'an? Si mund të jemi ne musliman pas fatimin asaj që të Kur'an i keri? A jeti kuranor të cilin e ceka, është një nga 6.000 ajetet të cilat erdhen si shprehës. Se sot ne jetojmë në kohën moderne, ku dihet se banuar të tokës janë njerëzit të këti planeti dhe njerëzimi sot ka një derë të madhë. Nuk ka problem fukaranët. Ka din njërzimi të jetoj ma fukara se sa sot që kemi. Ju përgëzoj për këtë më pjenë ka që të mirë, unë e kujtoj që amin e vjetër të i shatit. Kjo nuk o bo me fukara nëk. Njërzimi nuk ka problem për ushqim. Që të rështë se të ushqman kriza artificiale, për të nëshmuar apo për të realizuar projektet të cilët i kanë ata në agendën e tyre. Njerëzimi, ata të cilët ja kanë halli derdi njerëzimit, pas qimë sa që shorë që kara me një kriz të madhe me njerëzimi, në atë anën globale kur flasë, po në te në këtë, që quhet e njërësim banor të planetit tokë janë pjestare dhe shëqëria islamit dhe musliman, pra, si individ apo si shëqëri. Jemi në kriza të luftave, kemi kriz të rëmjes e moralit, kriza politike, të gjitha këto kanë brek rëmët edhe individin si musliman, por edhe shoqërisë islame. Dhe njerëzimit ja kanë dronë fatin të jetës e njeriut, ata të cilët mendojnë mbi fatin e njeriut, se kjo nuk të cilën ka marë sot, kjo agjerë, kjo politikë, në të katër anët e botës, nuk i shkohet mirë njerëzimit. Kërkujnë qare, se si duhet të dilem nga kjo situate vështirë. Dhe ne, unë sonde kam për qëllim të flasë në aspektin e ardhjes e islamis si shprejes për ata të cilët kanë humbur shpresë. I njësi kur mjeku jep diagnozën e të sëmurit dhe jep një afat të shkurt se ai duhet të kaloj nga kjo botë në botën tjetër. Pra, Islami erdhi mu për këtë, nga se në shekullin e 7 kur filloi shpallja e Kuranit,
istorian de botas. Patișințele istorian de Europa și cruense nuc. Iată și cu aratită cum întăseză ce ca părietuar de nihel istoria înălzimit, iaște în șecul din eștat. Dhe islamie li juhre që në nëse minë të rullumati i në nuk. Kjo është pse islamin Allahu e tërboj. Gjithmonë pejgamberët kur i ka dërguar Allahu as-së u qëllë, i ka dërguar për një arsye panësore, është dalja e njerëzimit nga situatat jo të lakmueshme, të rënda, nga humbjet, nga devijimet në rrugën e drejtë, në rrugën e shpëtimit. Dhe kuptohet se fusha e dytë, pista e dytë që është vepruar dhe që ka pa qëllim ndërtimi i pejgamberëve në të kaluarën dhe shpalljeve, ka qenë edhe intervenimi në përmirësimin e rënjes së moralit. Paralelisht shkoj. Nuk mundet të kemi dritë nëse nuk kemi pra dritë natyrore, nëse nuk e kemi diellin. Kur lidhet dielli, vjen edhe drita. Nuk mund të mendojmë të kemi moral të shëndosh nëse kemi besim të devijuar. Besimi devijuar shkatër moralin e njeriu, apo si shqipet në gjuhën e moralin, ahlakur e ti, sjelljen e ti. Dhe Kurani Kerimi do të vjen pra si shpresa për atë që është i humbur, për atë që ka devijuar, për atë që jetë kund themi shkurt këmbët nga këto të gjitha presionet që i bëhen, nga se faktet e të së kaluarës në momentet e shpalljes së frymimit të Kuranit dëshmojnë se Kurani bëri përmirësim. Gjetë një shoqëri ku prindi nuk ishte prind, e merrte me durat e tij fëmijën vetëm se ishte vajz. Fakt mëkati, fat vajt ka fëmiju kur lip. Kush nga ne zgjot gjinin, kush nga ne zgjot primit, kush nga ne zgjot vendin, kush nga ne zgjot kombin, dhe kohën ku duhet të lini. Asë njëri të nuk e kemi të drejtë. Kjo e drejti të konë krijuesit absolut Allahu ta se vëqe, dhe të gjukosh mbi vendimet e Allahu në këtë forë, pra ti ishpa luft, Allah të asë vëqe. Pra kishte u për djenja e dashuris, prindërore, subhanallah, kafsha nuk e bërë këte. Te me dur e veta baba dhe ta varos për së gjalli vajzë. Po kush e bërë një ka? E bërë një e cili nuk ishte i udhëzuar Omeri, radi Allah, ju e njëri kush është Omeri. Omeri është halifi i tij pas Ebu Bekrit e Siddikut. Ishte një njeri që ishte katil para Islamit. Ma katila ka vret fëmijën e vet. Dhe një herë pas shumë viteve të pranimit të Islamit në një ndeje Omeri për një moment ja si një këtu që e qëndrojmë, aty dha tjere të regojnë se për një moment të janë isi vajt, filloj të gjaj. Dhe për një moment filloj të gjeshë. Është shumë interesante se këtoj ndjenja emocione një liu se një kontroloj. Të gjaj shtë në gjeshësh për një moment është pa problem. Se pregat e mbërsis një liu që e qojnë të vajtoj të gjaj. Është shumë rëndë pastaj të kthehe prej asaj mbërsie të madhe që të gjeshë të gëzohet. Dhe i thamë, sekret interesant, njëri tjetëri këshiloni dhe me mimësime për njëri tjetëri. Të tili ishin në ta, pra da e da ta rritën në kulmin e njohjes edhe të njohurive, titurive, por edhe ban namin e tyre ku do. I njohë të generatën e ashabet për nga meri linja dhe përëndinje. Sot flitet për ata, për këtë hazetim o merë që sot jemi duke folë,
dar nici personalitate de pe mânt echip. Nebot, librităținii de care și poetul Michael Hardy. Edi sa miliata nene scan e duar. Cien calchio na eiona e ne tăcaliua. Miliata, sot e drept miștat miliatiaț. E ca vut ne nici persona pe mânt din timp. Omeri, por omeri, e omeri namă, famă, autoritate din ea, greti, o cea milie din pala islamei. Por, par mirsimi ce vori cu ani că nimic de omeri la dia Allah. Îi tham se cea ai de omeri, tham cuidua ta por mentură de mia, barosa păr să cea de mare sătime, dhe în ato momente tot, tu ke e varos vajza tot isha për ly, desha, nga se pluhe. Tha vajza ime, tha, ma shkunte, vajza ime, ma shkunte, atë veshje dhe thote papi im, të shpërlyrë gjybja, apo aje mantela me pluhe. A tha, unë tha, e kroposja për zjali. A ka ma ka ti. Po tha, si qeshe? Tha qesha tha se njerë, tha, mora rrugën për treti, dhe u pregatita, se normal tregtia në tëmonu ka qenë me këto mjetet e urtimit sot që i kemi, dhe u pregatita të të për rrugë, mora ushqimin, por u vonova pak në rrugë, dhe gjithmonë arapët e qëri mjetit, kur ka dalë në rrugë, ata kanë me vete kanë marrë dhe zotin e ujës që ti bekoj, që gjithmonë të kenë bekimin dhe mbrojtjen e zotit, ato e ka ndërtuar me durë të vetë. Dhe dhe të ndërtova Zotin nga hurmet, dhe dhe kur u këtheva rrugës dhe të muhaqua pushqimi, dhe s'kisha qëpa ka filluva, dhe kisha po pak së të drasha Zotitin. Ta nisa ka këmë, tu e vodo u pak, s'ka parki, ka kata, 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 e të punë, dhe ja hëngre dhe kokë, dhe subhanallah, e hëngre Zotin ti. Sa i dopët, sa i ullët, kisha qenë u si ome para islamit. Ku pranon mendje shëndosh njeriu, ta bëjë mendurët e veta, një sen, që e din se është më i dobët se vetë njeriu edhe ti dhëtë se kjo është të sotë. Ja islami këtë bëjë, ndryshoj komplet, sot njerësimi ka problem për kahje të duhur, për orientim të duhur, për një ndryshim total që duhet për të kaluar ka kjo situatë që sot është njerëzimi kudo në borë për të shpëtuar të ardhme e njeriot pisi përfaqen e dheut. Omeri, zemre e ti ishtë në ngurët, por islami do të apoj zemre në Omeri të putë dhe të thimshme. Ishte e trajtë zemre në Omeri, a i sbatoj shenjavit para se gjitha shte kriju të fmiu i ti. Pra daj, islami sot është të gjithë ata të cilë ja mendojnë të mirë njërëzimit, njëriut, shonin se islami është nga alternativa e vetëme që i ofrohet njërëzimit për të shkëtuar. Ne, tu nuk të flasim për njërëzimin, por të flasim për individin muslimanin, se farë në jetë ne në islami në këto momente. Para se gjithash, ajeti që e lezova të surës e të nëfarë, ajeti në tretë, e tre Allah u thot, dhe dije i thot se Allahu, i thot për nga merit a ne islam, nuk do t'i dënoj ata të njësa dije në presencën e tyre. Pra, u e më kanë Allahu li u akti me humë vë në të fihim, nuk i do t'i dënoj. Pse nuk i dënoj? Se për nga merit a ne islam do t'a cilësoj Allahu në sure e rahmet, mëshirë, i ardhur mëshirë për njerëzimin. Dhe kur Allahu e etiketon dhe etalon nga njerëzit tjerë se pete ka zbritur edhe mëshirën e ti, e që është fjala e ti Kurani i Kerimi dhe mësime tjera me të cilat u pregatit personaliteti Muhammedit a.s. Allahu për dhe njësa ka dërguar mëshirën, a i dërgohet i mëshirëshëm ka shirë atyre të cilat më ka doj bëjnë gjunahe. Kjo është të kuptojmë se ne jemi krijesë
Jesus și Maria pe mierinul tăștit de taboi. Oamenii care se înfățau au iutat menecve cu niște duche de tărtua. Duche a dat formă mieriul tăpara de mita de Islam. Flas, gif mor duche un măștetul în aietet cur anore, slime, bulime cur anore, cor, evre, a dată țină cam libra tehnicita de creștere, ci pute, dai ne limine nei menese, nieriu de pavar, e crioi ambalu de pat evre, adem apolana. Repien poști, răsimbas, te dânave, te libra pe te vietre, poate, de dânave șchețoare se nieriu, nu căști nimeni, de toate cromozome te țirat pâini, Dalimi e qalesa, dhe qdo një qales që i nëvis përbëhet nga kromozome dhe askund nuk jenë të barabarta kromozome e njeriut me kromozome në numër të majmurit. Pra, sot shkenca moderne rëzon tezën e darwinizmit, e se të kushka gjivë që i mendoje se gjishin e kapat majmur, nuk o problemi jo. Veç një nëse majmuni u evolua në të kaluar në njëri, pse ngelen majmunën në gjunglët e Amazonës? Dhe pse njëri u nuk evoluin në të kaluar dhe sot bëhet diçka jashta një mbi njëri? Por, varezat më të vjetra na tregojnë se aty ku oqejmë një varë i vjetër, flitën miliona vjetë, skeleti ndoshta është pak më i gjatë, po edhe këtu ka tonte ku ka një njeri është 1.40 m, ama të njëri ndoshta i ka 2 m. Por të gjitha pjesët e skeletit janë në numër dhe në formë të barabarta. Sikur para miliarda, miliona vjetësh edhe njeri sot që jeton. Pra, fosilet të cilat janë të zbuluar të shkojnë pikëtej. Muhammedi a.s. për deri sa ishtë prezent me besimtarë, Allah o garanton se ai nuk do t'i dënoj. Ka për qëllim dënimin kolektiv, me të cilin më parë, para për kamerit a.s. Allah o dënon të popuj të të kaluar. Të kujtojmë popullin e Lutit a.s. ku jetuar në qytetet Sodoma dhe Gomorra. Prezent ishtë për kamerit Allah. Punoj thiri me vite për të këtyre besimin e devijuar të popullin në rrugën e drejtë, besimin e drejtë, pra ngritjen e vendijës e popullin të ti, por ato nuk besuan, i dha apart Allahu një kohë të shkurt vetëm sa që të det nga i vetë banin, Luti a.s. dhe gjurëmët së flasim mbi atë dënim që Allahu zbriti mbi popullin e Sodomës dhe Gomorës. E njëta gjë ndodhi edhe me popullin e Pompejit, apo si që një për tani në Napoli të Italis, parashtroj pyetje, pse kaq? Sprova të mëdhaja njeriu ka në jetë. Njeriu është i ardhur në këtë botë dhe qëllimi pse jetojmë ne është që të sprovohemi. Lijet në e ku, Allah o thotë, u e në dhi inqa, u e në dhi khalëkan mëmute, u e haja, a e shi ka kryuar edhe vdekjen dhe jetën, lijet në e ku, e në ku, ahse në amena. Pra, qëllimi fina i ardhjes sonë në këtë botë, jeta ju në këtë botë është që ne të sprovohemi. Sprovohemi edhe nga njerëzit, por sprovohemi edhe nga fenomenet natyrore. Sikur që janë vërshimet që kohën e fundit kanë kapluar të katër anët e botës, tërmetet, pra të gjitha të e forca që Allahu Azza wa Jalla i llogaritë si ushtri të ti. Dhe ne, këtu duhet t'i pranojmë si caktim i Allahut. Ne në mektep kur kemi shkuar, kur kemi qesit të vegjër, këto të vegjërit, mësojnë se një ndër kushtet pa të
soret e besimit është besimi në caktimin e Allahut azza wa jalla. Se Allahu cakton dhe ai urdhëron, subhanallah. Gjithë ai bashkim shkatron çdo gjë jetë një ndërtesë. Të gjitha ndërtesat kanë gjetë në një materiali, po kush i dha urdhër që ai ndërtesë mos rënohet me ndërtesat tjera. Apo zjarri, gjithë çdo gjë jashtë atë një objekt. Kush pengoj që ai zjarë mos e shkatron dhe mos e këllit e da ndërtes? Është ai cili ka urdhruar që zjarri të veproj ashtu si që kur veproj edhe tek Ibrahimi a.s. Qdo që dhe zjarri toq për Ibrahimi a.s. në atë vend nuk e toq. Nëse Allah i ta zjarri një anahu, unë i bërë në selamë në në Ibrahim. O ti zjarë, moru edhe i këtof, përboru edhe i sigur për Ibrahimin a.s. Rëndaj, ne sot a kemi Muhammedin a.s. mesin ton që neve Allah mos në ndërnojmë në forë kolektive. Jo, Muhammedin a.s. ka dikun bi 1400 disa vjet ka që ka ndërruar jetë. Por Allah vazhdon me ajetin dhe thot, wa ma kana Allah dhe asësi Allah muadhibahum nuk i dënon ata wa hum yastaghfirun për edhe nisa ata për istighfar. Sot të të dojmë shkurtimisht pak të flasim bi istighfar. Qa të thot istighfar? Istighfar rjedh nga drugu i fjales kafere. E Allah u ka një emër për emrave të bukur që gjuhet kafar. Fales. Por në vetë të thet edhe diçka tjetër para faljes e që do të thot se është mbulues. Ai që bën gjuna, shumë pak gjuna e shipe. Se ai që pinë alkohol, ne kretë gjukoj manë që pinë alkohol. Se e shohim, e ka unë mende në. Dhe nisa ai pije e banderës në kriju, së zbuna, e ka të sa ai nuk u kërkundje. Ama, si va merë mendja juve, gjuna e tjera kanë në simptomet, shenjat e dehjes dhe humbjes si kur që ka alkoholi jo. Mund kese gjuna shumë të rezikshme që njeri ju i bënë, por ne nuk e dim sa i ka bënë. Allahu e donë dhe e mbronë subhanallah njeri ju edhe kur bënë gjuna. Nga se i tha vetë se është gafar, është mbulues. Kur është mbulues, ai që mbulon, ai e fatë, më falë si manë. E Allahu azze u qenë neve në mëson që ne gjithmonë të jemi të lidhur me falje, kërkim falje, të kërkoj falje për nga Allahu azze u qenë. Po ne, nga i marë të mësime? Ne këto mësime do të i marë për i Kur'anit që në e si u dhe rëfyës dhe që është i vetëmi sistem jetë që të ka caktuar Allahu për besim në rejti në këtë jetë. Për ndaj, ne qasëm i Kur'anit si duhet, andaj dhe është një hendiket, kjo ramje, dhe këto fërkime, zënka, qëto gjë që kemi në mesin tonë, qëtë mes njërësve, qëtë edhe mes grupacioneve që sot botën islame, dhjeni se luftat e mdhaja që ndodhe sot në linjë në amërt jam, jo mes botës krishtere dhe botës islame. Luftoj për dhe zërit një një tjetër. A dhjeni se se kanë kuptuar mirë se së të shësh Kur'anit. Përndaj të Kurani do të gjej, para se gjithash një sure e tërë që ka emri sure të tëvë, surja e pendimit. Fjala istikfar në Kurani përmendet biset tërë dhe vende. Kjo ka zënë sa plejë të ma dhe ka, kërkim falja që njeri u besimtari duhet t'i bëjë Allahu në momentet kur ka gabuar. Tëvja si pendim përmendet në 184 vende në Kur'an. Një ditë për ditëve Hasan el-Basriut i erdhën 4 persona dhe i tha njëri o imam, imam, dietar imam thot kemi problem thot me ujtin, me mungesën e ujtë
sale në pastrinu i tha, betëm një fjallë, istagfirullah, kërko falje tek Allah, si kur themi, istagfirullah, njërë të në usë sot, do të dhe i drejtojmi dhe e njojmë Allah në për krijuës, o Zot na val neve, o Zot ti që je i vetmi, që ki e forës, ty të besojmë dhe na val neve, se ti e ai cili e mban situatën, gjendjen në këtë formë. Nuk ka një pikë ujë, nuk mund të bëj pa urdhrin e Allah. Tjetri tha, o imam i dëruar, më ka lodhur varfëria. Ujë ka, po në fundit, elhamdulillah, por përsëri do të në estagfirullah, por fa fukara lëki ai që me dëmë se në ka lodhur fukara lëki, edhe pse ka një se cëllit mika dy telefonat që mi ka, po që ja, suposem se në ka bëjt fukara lëku neve, i tha edhe këti, se fukara lëku të lodhër, për nga mele me se nga ka thonë, se fukara lëku është shumë afër kufri, shumë afër mos besimin, dhe i tha edhe këti, istagfiril da, kërko falje ta Allah. I treti i tha, o imam i nderuar, tha ka me vite tha që jam i martuar, me gruan s'kemi lanë vend pa hec, nuk në ka nderuar, nuk në ka dhuruar dhe nuk në ka mësuar Allahu me fëmijë. Tha thuaj istagfirullah. Kërko falje te Allahu. Dhe i katri i tha, o imam i nderuar, a be punët ma dhe u lodha të punu. Ka lot punoj, bëj punët e fusha, pariu me mele tjene të ato, aman bëj me ti bere gjeti mungon. Puno sa punosh nuk ka bere gjeti. Tha, thuaj, istagfirullah. Shku të tjera që ishi prezenta në ojma, po, farënki mua peti, edhe ati parit, edhe ditit, edhe tretit, edhe katrit, i pari kish problem me metatësi, i titi kish problem me fukara lëkini, i treti me se nuk kish fiki, i katri se për e qëtë nuk ka të puna ti, tha, a, ju, vitit i thoni se jeni musliman, shikni sa interesën. Të prekemi me këtë situata, se ne nuk mund të jemi musliman të mirë, nëse nuk e dim që farë të libri musliman të Kur'an e Kerimi. Dhe ata të cilët du neve të bëjë musliman, jo me Kur'an, ato të Allah që kanë punën, dhe ata të cilët kanë pranuar me të bëjë musliman pa Kur'an, janë të humurit më të mëdhej të kësaj botën, po të kësaj dhe. Nuk ka fundamenti i muslimanve është Kur'an i Kerimi, mbi të cilin ne duhet të ndërtojmë jetën tonë, se në Kur'an nuk parashihet vetëm jeta e kësaj bote, por parashihet jeta mes, do të thotë ajo që është në mes ditës llogarisë të kësaj jete që është jeta në Berzah dhe Vareza, dhe është e paraparë dhe shihet shumë mirë, shpesh Allahu në Kur'an na çel dritaren e ahiretit, ku të mirëve ja tregon xhenetin si duke. Të mirat e xhenetit, por ja u tregon edhe atyre se si duhet dënimi, si duhet dhe si do të shijohet dënimi i zjarrit të xhehenemit. Ta ju tha, a e lexoni me Kur'anin? Se ta u kjo të kamre, pa e se shvej, ave, kur e ka thonë gojit ma të shpejt Kristian Ronaldo, kënja ti të ka thonë. Filon të me filon ekipin ku ka luj, për qëkat se e ka thonë gojit? Bravo, kur i tha, e, ave, sa sure i ka Kur'ani i Kerimit, apo hoqë të ja, hoqë jo mund të bëjës është mu, për mërë të ja, tre njerë i që i di shkip të punë, ta. Për që shumë, nëse te i di të punë, ta të të intereson, ajo kjo së të intereson e që, ki të problemi të ajo am intereson, a nuk më intereson, e du, apo nuk e du. Për ju tha, e kini në zonë Kur'ani, pa Allah e në zonë. Se kapi ato, këta o të nuk jëmë hoqë. A ku bënë kjo na? E, pse me te këshëm në mund këtë dalën dhe si e këtë qitë saj, ka saj vajzës e rije, si e pujë në vizë, të pa nuk e ti ishme të hoqëm për nga mërja dhe si nëmë ka thonë se shqitimi baro a balë që do të kalëzëm tërsi. E, për për nga mërja ka thonë, për nga mërja ka thonë shqitimi baro që të shosh dhe më si pish me kre e pa tërsi. A më nuk të jekin kulë saj, ka jene ma, po më të
Se keni lexuar Allah kemi lexuar shkelë shkon. E po pada çeta u tregoj thasë në sura e Nuh. Ju e dini surën Nuh, Nuh alayhi salam, një pejgamber i cili vetëm thirrje ka bën për në rrugë të Allahut 950 vjet. Ne një ditë të tash jali e mo beksham ene një herën e ne e ma se s'kam da kia mirën me këtë e po si më mirë është me fëmijë më tëndë mirën të rruga mrapa au ku kemi arë këtë dhe regjë 950 nuk ale i se dami nuk u lëfë duke thire njërësit në në rrugën e tre e di njësa veta i besur si mbas gjitha analizave që janë bërë 80 veta për 950 i kanë besur për 8 sekunda gjallit dhe një kështë duhet për gjallit ta. E po si një kështë prapë në e dhe për një. Dhe tha në këtë sure, që për një, ne nuk mundim të dalëm për suat, për situatës si jashta duke përbituar për Kur'anin. Se të tijë zoti e qërë në mesin e njerëzve, a mund diskutojmë për të njerëzit besimtarë musliman, që i tonë vetë se musliman. Thot në ajetin 10 dhe u tha Nuhi a.s. Shtaj a i valenzon ajetin të e muslimanve, do kiti shkë hapë vëzat kurane. Shumira do e njëshin islami, ka njofë më të përsele, hapë nuk. Islami do që, edhe kurani do që njëri u të analizoj kuranin dhe të sfatoj atë që kërkohet kuranin. Si kur analizat nuk i banë një jetë, ose një ulëptuës, një shkencëtar, ai duhet mrapa atë suksesin asaj punës vetë, duhet të shohë një kunde. Letë se për jajnë, kurani të bajba, ma dhe kemi bërë vetëm e sbera, a kurani krejtësisht ka qëllimi në ngritjes së vetëdije së njeriu, dhe ajo vetëdije, kur do të ngrihet njeriu me vetëdije, dhe tjerë njerë do t'jape frutet e veta, duhet bërë pisu më qarë, duhet bërë shumë i dashur me njerës. Sa që t'jo meri, i zetë me një qosh, njerëzit të cilët nikin, shkojnë për Abisini në Etiopi, në një thamë, më thotë, ki kjo në frajka se t'jo merë, ka ti një matë, pra si matë para islami. Kush ku amin, shkojnë të Abisini. Përse i një të t'fala a njën i të që të bëvit bëta se t'ej më merë, i ki pisu lumi të atë. A, dhe në të momenta kër më thamë këtë fjarë, filloj dhe një qka në zemërën të e tre. Merdën keqë, i ki pisu lumi të e. A kemi me ndao dhe? A jemi nga të të cilët e mi bon se për në që të kushtë jese sot të rendan qami? Ose të alonet të mone dhe se i ka pengalo? Ose të alonet të rogën që është dhe shumë është të rezik shpë për jetën që të tine njeriun? Të alonet hap, të alonet këtë. A jemi bon një se për? Këtu, këtë ne duhet të atashon se islami dhe kurani këtë synon që te duhet bosh person, personalitet pozitiv në shoqëri. Që ajo shoqëri me shumë njerëz të mëdhenj, mrapa kese e të natë se duhet derdi të kemi si të rrujmë këtë ambient, këtë do, miliarda i e ka njësi. Nuk ka pusht e jetë, as ajë, as kuj, as kuqën, planetet të tjera, jashtë të me to. Nëse Allah dha, me dhekve, u unë të qojtë halife të fitë ardhë, këtë jetë të qojtë të pregatitur, jë po pregatitur, kipë kushtet që ajë të dojë në to. Ane e zoj këllat të fësitu fi ha, mos më zullu, mos u kuca që ku nuk duhet. Le, kompiri dhe të moa që ashtë si në shba, moa kartë taj pi. Pi kretë zisht një bime tjetër të pëshë kompira. Shëtë ishte ka u shia zë partizani, i kuq i madhë, i jeshë, mashallah, shie nuk ka. Qdo që ka ndryshu, ka ndryshu farda. Ska është, që e kërkohen, që e ushqimet më të majrë, më të kërkohen e ushqimet organike. Ato që i ka që pavë dhe njeri ka hongre në gjinetjen dhe në shpe. Se këto sputje sot që janë janë si rezultat i të vejimit të farnave që njëzit ka të futat e të i prite të farnat. Sa ma të e për tjese, sa ma të e për jo, sa ma e me e tjese, pak është me në gjithë mi. Dhe u tha, shëtë një thotë qëfar të të vallahu, qëfar i tham, Nuhi a.s. i letin dhe. Sa do e dishin si pejgamber, kur vete puna më kush, a, Nuhi a.s. nuk kam fmi, nuk kam buk, nuk kam ma. Përse një aje, se ishte pejgamber i shpresës për t'i udëzuar në rrugë të drejtë, u tha, dhe kultu, dhe unë u thash atyne, i stafë i urat me komë. Ju kërkoni falje ka zote juaj, i në mu
pare ta ci da voi, ta pare ca voi, ui, ta nu fata Allah ne Quran ne Sure ne ayeti nimre, yursilu sema alaikum bidara. Eu nese ca coni pari, ca nifni Allah, e nese ca voi so mult man, ta o so te inte di shoma e une fa giune, giuna a shoma. Ai di, tot dieni, tot secund, tot eu mai cinit, tot eu cioi iube și pe pombăc. A cărcuita și ce cu aieti ce-i garanton. Mungese și eu, vieți rezultat, e șcăput e să livieve pe njerzive me criuasi. Allahu cioi șpave prin amere de nevdoi ura, părtalin robi njeriu, pesitare, me criuasi, dersa sot, të gjitha urat janë minuar, janë shkatruar. Si këto përshime që nëjë, shka të njerën e mendojmë si ura qëndronë në aere. Ura nuk mund të qëndroj pa u kam dy matë. Një në manë me u shkëput, ura bje poshë. Dhe ma nuk është ura. Dhe ne i kemi rënuar ura të cilët Allahu i krijoj dhe i sovej në këtë botë që në përmjet aty në urave ne të kemi mirëgjenje, siguri, bitok. I ti ti ta kërkuj, ta mamë, se puna më s'ka përreqen, i treti, do të ta lau e ju ti të punë bina në vali në lëbenin, ju jepa lau fisa të doni, dhe ju jepa pasuri. Pra taj, ne, nëse nuk shkëm pas të zimit të Allah, do të kemi jetën të vështirë, nëse Allah o thot, në surën ta a ajetin 123-124 të femen të bëja mutaje a i cilin do të shkoj pra pas u nëzimi tim fele ajet dillu nuk jetë i humbën në këtë bot e ka për qëllim vele ajet dillu nuk jetë i humbën në këtë bot sot problem ka njëzimi se është i humbër në i humbër këtë bot e që është i humbër këtë bot si fa mërë media dhe i udhëzuan botën tjetër. Ai që ka rrugën për shumë për Stambol, e ku një Stambol së mërënje? Nësë o i mundu. Ai duhet të kuptoj një se ka unë, dhe duhet të këtë ndim për tjereve e alame të ndihmonë unë që e gjithu unë që e ne për shkua e gjithu është lukturia, fitimi botës a eretit dhe siguria dhe mirqenja në këtë botë është e këtimi të fjala e Allah që është Kurani dhe të pradit e Muhammedit a.s. Pas patimi e Islamit në jetën tonë, ne do t'jemi të humbur, vëna e shka, dhe thot, ato thot nëse do t'a t'jekin rrugën time, nuk do t'jen edhe të friksuar dhe të dëshmruar në ditën e mullarijës. Po kush, vëmën me arëta anë t'i kri, e ato të cilët do t'a kohën nga ajo që unë, sjell në këtë botë para se gjithash krejën time do t'ja bëj jetën të inë në ru në ishën të tanka t'ja bëj jetën të për të vështirë o që më guzbe stresi ma për se stresi ma pse ka që lesë karan depresion pse po t'a pysëm në një kur jë drejtua e Allahot për nevojët. Kur ai ka mbajt lidhjen me Allah, Allah garanton se ai cili është i lidhur me Allah, ai ka zemrën e shëndosh dhe e ka zemrën e qetë. Zemra e njeriu kur është e qetë dhe trupi i ka të qetë, i keni vuruar pak tensioni i për natës së poshtë, mi njerë është të rëmonë gjikës. Në gjikës më rende e dishë, kushe më në të shtëpohet gjikës? Zemra, zemra, a ne zemra tona i kemi bën të ngurta i kemi bën si rezultat i largimi nga fjale Allah. Andaj sot kjo, shoqëri i ka nevoj ma te për të falje. Kërkuj falje nga Allah se jemi larguar e falje do të gjejmë. A jetën të shumë të në Kur'an lasën për falje të Allah kërkon që njëri u gjithmon të ecë nga dalë të veproj vetëm e një vetëm u e sari u dhe ngutuni, ngutuni se ti për interesin e njëri u në këtë moment ajo është jajtë të ngutën ku? Ku duhet shkoja? Ila mafirëtim mirë rabim
جناتي يكرنتون جنات أرضها السماوات والأرض جنات أرضها السماوات والأرض جناتي الله جرسية جناتي أش ساكية دتوك سوت نه شكيت سكبر دتوك سيار شتات شترسا Cei ca toca de ștat ștresa în capă de cieme. Porterii cu care tentativa fiam ca de cuva s-a venit până Mars. Mars ești planetii mâini apăr pe toca. Po ruga e ciuște. Egipt eu aș de vedea în ea galaxii cu aș vedea sistemii de lor necunoști toca. Miliona galaxia në gjithësi. Do të dhe se hapsira e një gjenetit të Allahu është sa nësa shohë. Në mund shohë, për shohë jashtë që kemi arritë në përmjet teleskopit të shohë, apo në përmjet incizimeve që i qojnë satelitet. Do të dhe gjësia e shtatë qijajve dhe tokës është vetëm gjësia e një gjenetit të Allahu. Këtë të karaton, Buja ka përbuit, dhe një mund të ki, ata atyre të cilët janë të devoqë. Pra ndaj sot, ne duhet të lidrëmi me Allah të kërkojmë fali se imi kapim tamë. A ka kapim? Nga një kapim nëse pojmë në ditë një shumë, nëse po kalitë. Po, sa kapim e pojmë në se cilit din vetën e ti? Por, asë njerë nuk duhet të humim shpresën, sa Allah u neve do të na fali nga sa është ka fali. Një, e dyta, ne duhet të dim se ai e ka bë për obligim për vetën e dhe të thotë se u kete për ala nefsi e rrahme sa i të tjetë të për i mëshirëshëm me ne a i cili është i mëshirëshëm a i është edhe falës ima andaj për në fund sot unë duhet me ndoj unë duhet me ndoj që pleqet duhet të ndalën dhe të kërkojt falje se parja i stikvarje ka një qëllim të vetë. Që të lutësh Allahu për atë që ke kaluar, nëse ki e 70 vjetë, të lutësh o Zotë falmi ato gjunahe që i në bënë dhe dënimi që mund të kapje si rezultat i atë nepunëve, kjo e përndet fjallet e stakfirullah. Ndësa, topja do të të pendohesh, se nuk do t'i kthehesh aty në punë, no? Nuk e ke marrë vetëm në argumentën e duhurit. Hajde para, e sa që më e bëni cigare, më e ke lënë. Po e lëmë. Nëse ke bën një gjuna, nuk do t'i kthehesh më aty gjuna, nëse dush ta kuptosh se të shpranuar topja nga Allahu pendimi dhe ai ta ka fal, do të thotë se ti mos si kthehesh aty adetit të vjetra. Ke pat sanat folish, marrësh na për boj, ke thonë më ja, ose të falem mu, une, mama, nuk do të vazhdoj atë rrugë, edhe të përderi sa atë nuk merë shma zana. Dije se Allah të ka falë, dije se Allah të ka falë. Dërsa dobje do të thotë të kërkush ka Allah të truje, që në të arë në men mu pish në gabime, dhe për ato gabime të dënoj. Prandaj, dobje edhe istikfari ka një qëllim të vetë. Ta lakoj njeriu, bëje aratisje njeriu, nga erësira, nga devijimi, nga adetet e qia në shpëtim në dritë. Për pleqen, nuk ka vakët më me ndojë për nga bine. Nëse rojmë në 100, ajo është 100 cm. I kemi aqë 75 cm, në kanë bete në 25, kërkush në ka dhe neve kur të nga me e vdekja. Si va merë media, a kje vakët, më këta ve ka vakët e ne pa. Kam bete e vogle, më hopë, të s'ke vakët më merë, shti, ti ndajnë të këto falje se, dije se nuk kemi më edhe një jetë tjetër. A një vratë një pa më thotë, kjo botë është vendi i punës e jo i logaris, nërsa e reti është vendi i logaris, jo i punës. A kje vë se falje? Ta ja kime se falë spiktarë? Na, së spune. Na rujë zotë, i shala pleqët të këtë falje. Të rritë. Të rritë duhet të marë mësim nga historia islame, mund të të përfundoj vetëm me një histori, është e për një dimshëm, se nuk duhet asë jati se më të bëhet tepër, më Muhammedi a.s. ka punau shumë me të rritë, edhe islame, është një fe që gjithmonë ka investuar mënde për në rritë,
dhe para do të dhëte flamuri për shpillime e botës islame e kanë patën i nisa. Muhammedi a.s. kishte një miqin i cili ishte shërbente në Medine e kishte emri Thaleb ibn Abdurrahmani, 20 vjeçar. E kam përqëllim këtu për rinista se të rinista të shumë rëzik që ajte ka boj. Pse? Të plaku mu e ka lëmë të lati. Plaku vetë mu mirën me të tashe të tëmë, ku që tjetër me të mlave. I ju mu më bëje ka bine. Plaku në me i vetë dhe kundi këmë të vetë e nga kërën e dhe në zëmë për njerë. A më i ribi më aj që mu më bëje ka bine. Se është koha e forcës, e vrullit, e lëmit, e nëse merë përka e prama o shumë rëzik. Por për nga meri e rinë sinami kështë të bu aqë tepër, sa që por ja që do dhe që e dhe kone për nga meri të rinë sinam të njeri për i gjuna. Por Allah më shparë si ma, a i falën, a i thët, të shofëm se shparë thët. E urë dhe Muhammedi e rinë sinam të Thalebi, i dha një urë dhe shkoje në qytet, duku u thyri Thalebi, dhe gjoj një shurë një ramjet ujt, si kur strehde, kur bini, kur bje shi, ka në të pra një shtëpisë një ensarit me dinasi, e futi kokën mreta që nuk të shna shtje. Islami thëtë kur të ushtë njështë dhe kundi, bidi derës, hishë shme që dhe kuj, ku hishë, a më në një një të isha të nejpi, o të shëshë, nejpi të tamo me kje tandin, a më në kruen e nejpi nuk e kje të kur që ma. Ajo shpijen e me, bidi derës, me njësën, pe kamerët ka marë leje, kje futi kryu në dhe, për fatë të keqë të ti tjarë tjaloshin të ri, një kru e pastroj, dhe kje pa e të qveshën, dhe kje u nërgua dhe ma nuk shpoj ka pegaberi e njësëna, nuk shpoj, se tha kishte drohe, ndoshta Allahu i ka zbrit Muhammedit a lejë selam dhe një ajet që mund qërton se dite se sot jetë ditë këtu e tukë të vapoj me dhije. Natë ditë, ka struja nuk ka struja, ka njërës nuk ka njërës, sot i gjithë mona mene. Gjithë mona mene, edhe kur ta bësh një punë mirë, dije se Allahu të shenë. Edhe kur ta bësh një punë të keqe, dije se Allahu të shenë. Dije e krej islami të personit, të individi. Dhe kipu nuk shkoj. Edhe duj për Medines, edhe u ndalë në një vend të mund në Malë. Muhammedi Alej Selam disa dit nuk i rasi, ishte mësuek, ishte afer. Dhe i pyti ta, e, abe, kini pa ta alemi ku? Tha, asë në shumë këti. Në të moment jenë që i priti Alej Selam. I dha selam thas, bën selam Allahu, o pejgamberi Allahut. Bën selam dhe thot se një pjestari i umetit tënd, një i dashur jot, thot kërkon falje prej mua dhe është në kodrat mes Mekkes dhe Medines ka ik. Ajo tha Lebi. Muhammedi alejhi selam e kuptoi. Dhe urdhëroi Omerin dhe Sulejman Farisiun që t'ia bëjnë. Dulën ato. Kur arritën deri tek një vend, takuan një bari, një çoban, dhe i than, e keni patur një gjallë të ri, e tha, mos e gëkoni e në peta atë që është paradisën nga xhehenemi. Tha, si vetë për xhehenemi të paradisën, që të nga kenja, si këtia se ku duhet shkoje punë e harapit, ku të shonë, a e vitin e vetë, e pas të gjojë të njeriu që është paradisën nga xhehenemi. I të ikish për xhehenemi. Shti kemi që endemi. Tha, po qatë të kërkojmë. Ku ata ka ta? Të vajrë, tha, shtaj nata, tha, se kur pije teri, tha, delta atje në majet asaj kodrës, e kapën të me tuti dorën dhe veta kokën, dhe për të tët, o, zoti, merë ma shpirti, me të vdekurit, me shpirt atje, tokën njepja, trupin njepja tokës time, dhe mosën qitë në ditë në logarisë ka shkite. Se dite se pak dënimi do të kjetë për atë punë që kishtë e po. Dhe kur ratë deri, dule, si muezinin minare, për fejrën e zame, deri
apesot eu și rahmet, bun. Curchele mi este de ca zeci mii de se împărzi. Se aliu la tiu Allah, Allah ne se adon tămire de una ceare de cion, ce ai lei se împărzită pe una aceea. Are să ne împărzi de pildă. Ia, ia, da. Ave, asta e menem, da, ia, da. Păi că de căcută, nu e modern. Chi, chi e ca de aici. Ai ce împărzită? Ia, don Allah, mai ne se dă gădare, ni se dă permisor, deci tot drept bani să facă. E ca pe părdoare, o mea, da. O tare, Jesus, tá bem a minha língua de ouro, vai calçar o chão bom, cadê que isto é? Pide para você mal, não deixa ele dizer. Tá nem no que diz, deixa para que bom. Vamos ver também se ele é bem, se bem a minha língua, ou não, se ele é bem, se bem a minha língua, será? Tá onde, tá, vamos ver também, com os que diz, ah, não, não. Para por ti, se bem a minha língua, não mais, já é. Nu știi de pe gamerea de Iseram, se lipese pe gamerea de Iseram cu rând amas de chetpă și mare neapărat. Chiște frig de tare pe gamerea de Iseram, vedem se la tu frig. Ne... Să hără rim năpăr leoma, ele năpăr oda de dinios. Fă un pot, să televizoră, nu ăsta, că ne-o rahat. E nici nu părzită de ne. Ai vedem de ea, să știi frig. E de orice, icu. Echipii pe gamerii de Alei Sinam, uaratis, maia de mare înainte. E bun, tot, cum prăită în medine, și de coa, în emrem de aceamie pe gamerii și în iră namaz, vetă cu reamplit examen cu gamerii de Alei Sinam, era atfim de la ne toc. Pisică de ismate, în ieri primărzis, pie ne toc, cât nu am iec, cu rotea primărzit. Ca prega de întoia, el iu, până pe tine ne pie, pie păr toche. Por, nu prișim namaz, namaz e vașdan, multe de imamii tăvdese, nă namaz candor, amă namaz e un bif de chietor, rândaie de gipnos, preferuă ce imbas imamii, aici în două diese, două diete, iafta vașdoie, namaz, n-au au pocea mea de bune, chit doctor, me chit imamii ce, se imamii te care avem un titare, un peșpe, iar imamii de aici este să caravan în sam, candor, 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 de nardese, Pentru că eu jur mă curau. Vede o mere mea Suleimani la două lini de namaz. Ne se capat pe șcu. Inna biblahi cu inna ilu irăciun. Da, la o timide te capau de tfeta. Păsi da sărat, eu dreptu o mere de ha, da fa lebe, da. Eu aflu pe gamerea de Islam. Eu aflu de filoi, da, da gândelie, da limușii de cop. Da, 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 tu da, da, vedie, da, o da, da, Fără așa pe tine, și pse e încătări. Tău pe gamerii Allah, dă e gândă pe gynare, șap gynare, dacă am văzut. Tă e rinzi zi de vietă mărzită pe gynare. Si tă, tătă de vietă, nici pe spare nu chem. Nici zi de vietă, vedem ni epse, e știu creierea de conductură. Tă, pse tăi, ca ce mărzită, tă, gynare, tău e tă, s-a tine, dacă am zis că tu nu i-ai iet cu rarorci, așa, ai imat să s-a adiunat, dar ce-i chema. Adică, să le n-ai iet ea de zoi. Ceea ce e de zoi, sunt să le namaz, cu nimeni pe păpă în sena. Dar tu ai, Rabbena, o zotri, atina fi dunia hasene. La iept mira de când pot o fi ahire de hasene, de la iept mira de pot în ahire de ochina la bernar, ceea ce ești împărțit de tăi cu se închege, iar genemi, iar adisul ca genemi, de la roi, na roi, neve, la ziare genemi. Dar iar sunt la la adionate, moia, eu șam, doia, da, adisul se, eu la adoia, eu mă doia se fiară a Allah, de eu vreau eu cita ce își bine. Tu nu mă profundor, bastem titve, e vie Suleiman Farisiu, Muhammed, dar ei se dau pe tot se, o pe gamere, dar ne pentru că știi și mir. Pe pe gamerea lui se n-am imuși rogă pe urini în vântare. E pa, nu ne scai de domas. Eu afrua de mor cocă ne die pe dosi de premi de pe cuar. Pe dură de veta, pe lui da de moi, subhanallah, că ești fat, cocă în tânde de da de moi, mă media lui se n-am. Păr chi, și fa părerea lui cocă. E da, pe gamerea
premia nesina, iar ta le planu că tot dhe premia ne mua merita nesina, ta jo pe ka me dhe, unë tu shumë ti, ta po koka jema shumë gjunaj në vdu dhe, ta rëndoj premia të me gjunaj dhe maje, që fe parder ti ka për. Sa je të unë, sa të rëpijet madhe, dhe pe ka merja nesina mi dhe, ti i faru dhe se erë që grini dhe dhe më dhe, o pejgamber, thuaj se Allah o dhe, o bini ademit, o ditja li ademit, nëse më vjen me gjunahe sa gjithë tokë, kush ka bërë për neve gjunahe sa këtë tokë? Askush. Dhe më kërkon falje mu, por nuk unë ka bërë shokë në besim, nuk ka bërë në të kanë tjetër, Allah, dhe ki mutet dhe nisen, dineni se për mosh e mlen dhe shumë këllë i mune jam fali. Dhe pegamberi e rej se da, i tha, pse i ka që i mërzitur, tha o pegamberi i sot, i tha, ndihit dhe të kinse të në kafkën time, mes kafkës dhe mishit të kokës, me ecin, me ligona, dhe pegamberi e rej se da, kuptoj se ishte në momentet e fundit të vdekjes dhe aty të nash pirtin e manetit. Urdhëroi shokët e tij ta pastroi këtë qelbinosin dhe ditën e nesër me vet Muhamedi alayhis salam ditë riu që ishte kaq i mërzitur për një gjuna. Ja fali gjenazën, ja përcol gjenazën, por çfarë? Pejgamberi alayhis salam este shumë më ndryshe se sa herave tjera. E dini shokët e pejgamberit në detaje se Muhamedi alayhis salam fari jetë bënte dhe si este, si vepronte. I vetmi njerë në botë që ti e që të gjithë për atë, në detaje është Muhamedi alayhis salam. Nga dashuria që kanë patë njerëzit e asaj kohë, gjenerata e pare muslimanëve, në detaje e kanë studiuar që të gjithë dhe Muhamedi alayhis salam. Pra ne nuk kemi nevoj për të kshatri qatrina në Francës, disa, të të shmendu që janë që ndeve të të zhukë shumë Muhamedi alayhis salam. Ne di që mirë shumë Muhamedi alayhis salam. Edhe më të lodhe ju t'i kush jetër të kalëzoj kush është Muhamedi alayhis salam. Se ka bura që kanë djerë, hap pas hapin i kanë dhe Muhamedi Mustafa's. Besi ju sës që falja e gjenazës dhe e varosën, i tha, nuk e mishin ato? Bosh punën, ja, rasist, ku qërës ja kanë dhe? Ja, rësut dhe ma, që fa në gjau, pse ne eqë ndryshe nga rada dhe tjera, se për nga vere në selam ka pat një eqësje të sigurt ka shkjetër, a o të ka eqësje. Dhe ju tha nuk kini pa atë që shifë shamë. Allah u kishtë të ndërguar atë që te për me le, tja pali gjenazi dhe të përcini të alepin, sa që ishte rada dhe u të shkjeri, u si prekin me le këtë subhana. Farderi u marë një të rion, për kjo ka zonë sa dhije dhe ju pranë të omja. Të kërkuj fali nga Allahu, se Allahu me të vërtet i donë ata të cilët kërkuj fali dhe pëndohen. Allahu është te për falësimat dhe neve na ka bon për të dyrim një pun të madhe në dunjo që nuk do të ku mi ardarëm, as më merna me rëskun, as me jetën, as me shëndetin, të gjitha këto nuk jo dorë në dorë. Pejgamberi alayhis salam na ka mësuar me jetën e tij se gjithmonë një punë pa lutshme e jona që do të jetë në këtë botë është që gjithmonë ne të kërkojmë istighfar ka shkallahu ta zëvëqet. Thuni estagfirullah kur keni nevoj, thuni estagfirullah kur kërkoni që të qenë dhere dhe rahmetin, thuni estagfirullah kur jeni në prega të mëdhajan me shëndet se Allahu ta zëvëqet i përgjigjet mirjes së besimtarit, nga se thot o pejgamber, nëse të pyesin ku jam unë, ata që më lutën, tu e shi jam shumë afër dhe i përgjigjem lutjes së thirrësit kur ai më lutën. E kulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa ya fawzal mustaghfirin astaghfirullah wa lillahi alhamd.